Ju përshëndet si gjithve, mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet kryesore të drejtanishme, fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Report TV ka siguruar videon që Erjon Goxhara regjistronte me celular teksa plagose me armë zjarri 45 vjeçarin Lorenz Kosta në ndryshimet për lidhje jashtëmartësore me bashkëshortjen. Në video dëgjohet Goxhara që akuzon Kostën se po i bën peng prej 4 vitesh gruan dhe se po i hap parat. Gjykata e Lanëburg vlerë Tikanushi, 23 vjeç, e dyshuar për vrasjen e Faik Ajdinit më 19 gusht në Memali. Ai togat e zeza vendosën arrest shtëpie për Darovi Ajdinin, e cila dyshohet se nxiti vrasjen dhe zhduku provat e krimit. Nga nesër deri më 28 gusht në Tiranë mbahet konferenca e ambasadorëve Tirana Diplo 2024 me pjesëmarrjen e diplomatëve vendase të huaj. Ndërtemat kryesore janë integrimi në Bashkimin Evropian, sfidat e diplomacisë dhe zhvillimet rajonale dhe të sigurisë. Vuajnë për staf, por bizneset aspekt të ndërgjegjësuara vjojnë të abuzojnë me punonjësit. Inspektoriat i punës thotë se punësimi informal u rrit me 52% krahasuar me vjet, kryesisht punë në të zezë. Punonjësit vjojnë përballen me pagat të nën deklaruara në bank dhe me sigurimet të papaguara. Hezbollah lëshoi qindra raketa nga Libani drejt Izraelit, njoftoi ushtria izraelite, deri tani nuk ka të dhëna mbi viktima, por u shpallur gjendja e jashtëzakonshme. Biden po monitoron situatën dhe ka shprehur mbështetje për Netanyahu. Shteti Islamik ka marrë përgjegjësim për sulmin në Solingen të Gjermanisë, ku vran 3 persona dhe u plagosën 8 të tjerë. Autori dyshuar, një musliman sunit nga Siria, u vetë dorëzua dhe pritet të dalë para drejtësisë. Inter ka siguruar 3 pikët e para për këtë sezon, teksa poshti 2-0 Lecce, ndërkohë situatë zhgënjyese ka te Milan, që humbi në transfertën e Parmës në Angli, fitore e siguruan Arsenal dhe City, ndërsa